të tyre në Tiranë sot. Kemi vënë gjatë 40 vjetëve që ka shkuar, 45 vjet. Nuk mund t'i lash dur xhelat kaq lehtë ndaj djak. Në maternitetin e Tiranës janë bërë kurban, janë therrur bebe për t'i quar gjak Enver Hoxhës për transfuzion se i bënte mirë. Disa qindra tonë ardhë dhe bijuteri që me vendim të biros politike të vendose në bankat e jashme. Dhe avukat Bobli është Petrita Zema, turturuesi i Wilsonit, i Genzit dhe imi. Duhet ta them? Po munde, këtu jemi në rrugë për me treguar. Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj, jemi sërish në emisionin ton Rno për me tregue. Sot do flasim për ngjarje të madhe, për një ngjarje të patrajtuar shumë në historinë zyrtare të shtetit shqiptar, por që ka qenë përcaktuese në historinë reale të Shqipërisë dhe të kombit shqiptar. Do të flasim për masakrën e Gërhotit. Është me shumë emra, është trajtuar heronjt e Gërhotit, masakra e Gërhotit, tradhtia e Gërhotit, për shkak të tradhtisë që komunistët i bënë kurse nacionaliste, por unë kam vendosur ta quaj masakra e Gërhotit, për shkak të asaj që u bë, po dhe të numrit të madh të viktimave dhe në mënyrë të veçantë të cilësisë tyre. Bëhet fjalë për një ngjarje të ndodhur në luftën e dytë botërore, ku forcat fashiste italiane vranë 36 antarë të ballit kombëtar, ose mirë të themi komandant krerë të ballit kombëtar, pasi shumica atyre ishin krerët e qetave dhe krerët e njohur të nacionalistëve të jugut të Shqipërisë. Për të folur për këtë ngjarje të madhe, kam të ftuar në studio zotin Uran Butka, historian, shkrimtar dhe politikan i njohur. Mirëseerdhe zoti Uran. Dhe zotin Artur Roshi, kryetar i Partisë Balli Kombëtar Demokrat. Zoti Roshi, mirëseerdhe. Faleminderit për ftesën. Zotrin, jam i nderuar që jeni sot në studion tim dhe do flasim për një ngjarje të tillë siç është ngjarja e Gërhotit ose masakra e Gërhotit. Përpara se të kalojmë bisedën tonë, unë doja edhe për opinionin publik të jepim një insert, një përmbledhje se çfarë është masakra e Gërhotit dhe pastaj kalojmë me diskutimet tona, që besoj do të jenë shumë interesante edhe për teleshikuesin tonë. Insertin e parë ju lutem. Gërhot, Gërhot, bigurin tënë të thate të shkretuar, as lule, as lot unës të kushtoj, për një malkim që thellë shpytin tim shpërthen, unë të përplas, Gërhot, gjenem, Gërhot, tradhëtar, me gjak e lot i tradhëtuar. Gorët e luftës të gjithë zemrat kanë një ritëm. Gjaku që shlyen robërin, gjaku që fiton lirin, nuk man emra partis. Gërhot, krenaria dhe tragedia e një kombi të pafat. 14 shtator 1923. Këtu në këtë fushë të hapur, do të binin një nga një si ata lisat e lasht, ata që e deshën Shqipërin e lirin, më shumë se veten e tyre, shqiptar, nacionalist, adetar, trima që këndoheshin këngë, që kishin bërë historinë maleve të Shqipërisë, që kishin lënë në rininë e tyre e që kishin huajtur për këtë liri. Okupatori fashist italian kishte kapituluar, por ndodhe ende këtu në Gërhot, i armatosur deri në dhëmë. Qindra luftëtar të ballit kombëtar në komandën e trimit legendar Hysni Lepenica, kishin ardhur pran kazermave për të marrë në dorëzim armatimin e divizionit italian. Për këtë çështje ishte biseduar paraprakisht. 36 trima e komandant Qetash në ballë krye komandantin e forcave antifashiste për jugun Hysni Lepenica
duke mos ditur asgjë, pushin kopzez që furni në komandën italiane, krerët komunist, Bedris Pahiu, Shemsi Totozani, Shefqet Peci, ku të ofroheshin kazermave zyra italiane, kur pa pritur e pa kujtuar, zjarë feri u hap në drejtim të forcave paviste. Me mira gryka zjarë i hodhën predhat e çdo kalibri, fushat dhe kodrat përreth umbuluan nga pluhuri dhe tymi. Dërsa Groti vaditej me gjakun e trimave nacionalist, pra paperdeve të komandës italiane zgërdhishin fytyrat e brerosë të Bedris Pahiut, Shemsi Totozanit dhe Shefqet Peqit. Ata ngrinin dolli përfitore në korur mi armiqt e përbashkët. Asnjë plum nuk ra atë ditë në drejtim të forcëve partizane. Asnjë partizan nuk vra atë ditë të kopshme. Bedris Pahiu, Shefqet Peqi, Shemsi Totozani s'do të largoheshin si lepuj të shëqëruar nga general italian, jashtë Grotit, nga Krau i Virojt, ku ndodhe i dislokuar batalioni Asim Zeneli, tërko që bit më të mirë të kombit të të bëheshin kurban për kauzën kombëtare. Si ishe mundru val të kishte shqiptar të shikon të shqiptarin të korre nga plumat e prelat e poshtosit e të bënd të sehir? Si duroi mali gjërat të ditë të kshite gjakun e arbit të derdhe lumë për interesat e të huajve, kur vetëm një muaj më parë në mukje, ishte edhe në besa e madhe se do të luftonin pushtosin së bashku, ashtu si në 1920-ën. Si mund të shkele një betimi tilë e të bëshe bashkë autor në vrasin e komandantit që u caktua në mukje dhe komandantve të tjerë? Si nuk u plasi zëmëra tek panna në gjonin me të birë, tek bindes jetë alisat e lashtë për lirin e kombi? Në logoret e luftës të gjithë zëmërat ka një ritëm, gjaku që shlyen robërin, gjaku që fiton lirin, nuk manë emër partisë. Themi në studio, ishte në fakt një pjesë e shkëputur një dokumentar i vjetër. Zoti Lamaj. Zoti Pum Lamaj, ishte autori i tij dhe për këtë pjesë. E zgjodha vetëm për të dhënë një informacion se çfarë ka ndodhur në Gërod, por në fakt kjo është vetëm një pjesë e asaj. Zoti Butka, do ta filloj me ju. Një këndvështrim të historik, të thoshja, edhe politik, po kryesisht historik. Çfarë përfaqëson Gërhoti në historinë shqiptare? Unë në botimet e mia e kam quajtur dëshmorët e Gërhotit për arsyen se u vran 36 komandantë dhe luftëtarë të lirisë të ballit kombëtar me në krye komandantin Ysindire Belica, duke menduar se kjo është edhe njerësh ditë e dëshmorëve nacionalistë, e dëshmorëve të kombit. Për të ardhur deri në Greot, forcat e ballit kombëtar, qetat e ballit kombëtar, kishin bërë mjaft luftime dhe betejë kundër pushtuesve italian dhe gjerman. Dhe në këto betejë kishin rënë me mira dëshmorë të nacionalizmit, pra të ballit kombëtar. U desh edhe sërish të derdhësh gjaku i tyre për lirinë e Atdheut, për lirinë e Shqipërisë, por këtë herë, siç e theksuat dhe ju, në bashkëpunim me komunistët, me kriminelet komunistë që mbas mukjes, mbas tradhtisë mukjes, i shkaktuan jo vetëm nacionalizmin shqiptar, ballit kombëtar, po edhe krejt Shqipërisë dhe hapësirë shqiptare një tragjedi të madhe, sepse tashmë ata i merren urdhrat nga emisarët e Beogradit për ta shndruar Shqipërinë në një vend të shkatëruar nga lufta civile, dhe për ta tërhequr zvarr mbas qerrës jugosllave. Zoti Roshi,
Në fund të këtij inserti, jo pa qëllim, unë e kam shkëputur atje, nga dokumentari Zotit Lama, e thotë, dëshmorët, heronjt nuk kanë parti. Në fakt, këta të grohotit kanë parti, janë të ballit kontar. Sigurisht, vizioni i tyre ishte, sepse organizata e ballit kontar ishte një organizat që bosht i saj, ideori ishte çështja kontare. Ishin ide të imitat frashrit, ato që prevalonin në udhëheqjen e kësaj organizate, dhe ka patur sigurisht njerëz me bindje të ndryshme për kësaj organizate, të qendrës, të majtë, të djathtë, e kështu me radhë. Dhe kjo, si thoshe, plotson atë kontekstin kombëtar që gjithë shqiptarët duhet bëjmë për kombin e tyre në radhë parë, po sigurisht edhe për parti politike që promovojnë këto gjëra, çështjet kombëtare, që besoj se nuk ndihem ose ndihem krenar, që unë jam pasus i politik i këtyre ideve, ideve të mitat frashrit, dhe ajo që është e rëndësishme është çfarë ne mund të bëjmë për t'i promovuar këto ide, për të dalë, për t'ua bërë të qartë shqiptarëve, për të dalë në dritë e vërteta që i ka munguar, dhe ajo që është më e rëndësishme është rishkrimi i historisë. Kjo gjë që duhet bërë nga politika shqiptare, jo për shkak se Partia e Ballit Kombëtar Demokrat, historia e saj, rënjët e saj në historinë e Shqipërisë përkojnë me interesat e kësaj partie, por për hir të së vërtetës, për hir të kombit, duhet bërë rishkrimi historisë. Dhe unë këtu marr shkas të falenderoj publikisht edhe njëherë zotin Butka për kontributin rënjësor, thelbësor, të vërtet që ka dhënë në raport me nxjerrjen e patës vërtetave historike. Është i vetmi historian i cili ka dhënë një kontribut të qenësishëm, të respektueshëm, dhe duhet marrë si një nga shtyllat kryesore për ta rishkruar historinë, për ta futur në tekste shkollore. Shpeshherë mund të takon të flasë politikisht, ne kemi kërkuar nga qeveria shqiptare, jo vetëm rishkrimin e historisë, por janë disa komponentë që ndoshta do të kemi mundësi për të shprehur këtë emision. Do të flasim më vonë për shkrimin e historisë, por ndoja që ideja ime ishte se këta janë të ballit kombëtar. Nuk shoh dhe raste të veçanta, po ju ose zoti Butka i thotë ju, po me partia e ballit kombëtar dhe individ të ndryshëm, të pak duhet të thënë, historianë dhe interes, merren me këtë, me heronjt e Grodit, po dhe me heronjt të tjerë nacionalistë. Ndërkohë që duhet të thënë dhe ka një ngërç në kuptimin që këta janë të ballit kombëtar, janë, kjo është një kontribut që këtu konsideron dhe pjesë ime në themë. Sigurisht, ne nuk mund të imponojmë askënd që ka fuqi për të dalë në publik, për të shprehur dhe për të thënë të vërtetat. E rëndësishme është që ne bëjmë atë që na takon ne. Dhe këtë e bëjmë me bindje të plotë, dhe por edhe me një shpresë se në të ardhmen do të shtohen radhët tona për të thënë të vërtetat historike, dhe që është e pashmangshme. Kështu që ne bëjmë detyrën tonë, dhe unë ndihem mirë që jam atje ku duhet të jem, në kratës së vërtetës historike, në kratë jo vetëm thjesht të zotit Butka, por në kratë së vërtetës historike. Kjo është shumë e rëndësishme për zhvillimin e një kombi. Në qoftë se ne nuk mund të dim ku jemi, aq më pak ku do të shkojmë, në qoftë se s'dim nga kemi ardhur. Kjo besoj është domethënëse për historinë. Kështu që mendoj se rishkrimi i historisë është imediat. Zoti Butka ka disa element në këndvështrimin tim, edhe të tjerë që e kanë trajtuar ngjarjen e Grodit. Ka disa element të rëndësisë historike, politike, po edhe shoqërore, po të themi të tjera. Pyetja ime është, a mund të konsiderohet Grodi si fillim zyrtar i luftës civile në Shqipëri? Për të ardhur deri në Grodë dhe për të vazhduar pastaj
në rrjedhën e përgjakshme të luftës civile që përfshiu fundin e vitit 43 dhe vitin 44 dhe një pjesë të vitit 45, një luftë civile që u provokua nga Partia Komuniste Shqiptare, ore nxitur nga emisarët jugoslav. Duhet që të përshkojmë, nëse është e mundur, në këtë emision, si historian që jam, të parashtroj atë që ceket ju pak më parë. Historiografia komuniste, po dhe postkomuniste, jo vetëm që i ka mohuar luftrat e ballit kombëtar, e çeteve të ballit kombëtar, gjatë luftës dytë botërore kundër pushtuesve italianë dhe gjermanë, por edhe sot e kësaj dite të majtët mbajnë qëndrime mohuese, pavarësisht se në botimet e sotme të këtyre 20 vjetëve kanë dalë në dritë fakte dhe dokumenta që provojnë katërcifrisht luftën e çetave të ballit kombëtar për liri, për pavarësi, për një Shqipëri etnike. Me këtë rast, unë nuk dua t'i parashtroj këto luftime me gojën time, po në përmes një memorandumi që Mitat Frashi dhe Letë Skurti, kryetari i ballit kombëtar demokratës, për ata që nuk e din dhe për ndonjë që nuk është i qartë, dua të theksoj se Mitat Frashi, kreu i organizatës Balli Kombëtar, në emigracion e ktheu këtë organizatë në një parti politike, sepse s'mund të ishte me një organizatë në emigracion. Është botuar tek gazeta Flamuri një njoftim edhe në Shqip edhe në anglisht, ku thuhet që Balli Kombëtar kthehet, e kreu misionin e vetë, mira po keq do ta gjykoj historia me thjeshtësinë më të madhe. Tashmë ajo kthehet në një parti politike. Ishte fjala për ta vazhduar betejën që kishte nisur Balli Kombëtar edhe në emigracion. Dhe në vitin 1926 e kam edhe këtu të botuar, kemi një memorandum që i dërgohet Konferencës Paqes, luftime të ballit kombëtar kundër të huajve. Mund t'ia tregosh pa kamerë, zoti Uran? Po, hiqe, mbaje kështu, do një zonë të lutem. Sa për Mitat Frashi, kryetar, edhe Letë Skurti, profesor, dhe Vasil Andoni, sekretari i ballit kombëtar. Këto janë luftimet që i paraqiten me dokumenta nga Mitat Frashi. Luftimet kundër fashistëve dhe italianë në Gjorm, Vlorë, janar 43, në Greshicë, Mallakasër, Shkurt 43, Rushdie, Mallakasër, mars 43, Selenicë, Mallakasër, prill 43, Gjinoqar, Mallakasër, qershor 43, Vasjar, Tepelen, qershor 43, Kiçok, Kylcyr, Korrik 23, Kuqar, Kylcyr, Korrik 23, Humelicë, Gjirokastër, Gusht 23, Berat, Gusht 23, Kamje, Pogradec, Gusht 23, Rec, Shkodër, Gusht 23, lufta e Recit, Dukat, Vlorë, Gusht 23, Mavrov, Vlorë, Gusht 23. Këto që po lexoj tani janë lufta që ka zhvilluar çeta Shqiponja e Isrin Lebenicës në krainën e Vlorës. Vajz, Vlorë, Gusht 23, Qafshtam, Kruj, Gusht 23, Kërcyr, Pocest, e kështu me radhë, përveç 19 luftimeve të tjera që ishin të shkallës së dytë. Pastaj kemi luftimet e ballit kombëtar kundër pushtuesve gjermanë, betejat kryesore. Bëj çik të shudhin edhe një sa për opinione. Kjo pjesë nga memorandumi që i dërgohet. Ku të dërgohet memorandumi? Konferencës ambasadorëve. Konferencës ambasadorëve nga Mitat Frashi. Luftimet e ballit kombëtar kundër nazistëve gjermanë. Barmash, Kolonjë, Gusht 43. 8 Gusht është një betejë që zhvilluar nga forcat e Safet Butkës, ku ka marrë pjesë edhe majori anglez që ishte këtu në forcat e ballit, David Smile.
Gjirokastër shtator 23, shtëpës Gjirokastër shtator 23, midis qafës Thanës dhe Strugës shtator 23, Llogara Vlorë shtator 23, luftimet për 20 ditë në rrethinat e qetës së Hysin Lepenicës, Shqiponia në rrethinat e Vlorës, Drashovic, Mavrov, Vodic, Grapsh, Peshkopi, Bestrov, Vallakatund, Risili e tjera. Po kështu edhe në Gjakov, batalioni Besnikçano, në Prezë Kruj, shtator 24, Burizan Kruj 24. Pra, nga ky memorandum lexova pikërisht këto betejat kryesore, të cilat janë trajtuar edhe gjërësisht nga historianët, dhe ndërkohë janë treguar edhe luftëtarët që ranë dëshmor për idealin e lirisë. Kjo vazhdoi deri në Mukje, ku bë edhe bashkimi i të dyja krave të politikës për të luftuar kundër pushtuesve nazistë për një Shqipëri të lirë, etnike dhe demokratike. Zoti Ura, në këtë periudhë deri në Mukje, komunistët luftonin, se po që të bëjmë edhe një lloj kontrasti. Po. Pa të ndërprer atë idenë. Luftën kundër pushtuesve italianë e nisën nacionalistët. Dihet kjo është e vërtetuar, forcat e Baskupit në Durrës, forcat e Ballit Kombëtar në disa nga Shëngjini dhe në Vlorë dhe deri në Sarandë, edhe në Korçë. Pastaj mbas në vitin 1941 kur Gjermania sulmoi Bashkimin Sovjetik, komunistët shqiptarë dhe komunistët e tjerë, duke i quajtur Bashkimin Sovjetik si adheun e tyre, me urdhër të Internacionales Komuniste të Tretë, që ishte në Rusi, nisën luftën kundër pushtuesve. Por lufta e tyre kishte motive politike, jo adhetare, sepse ishte një luftë për të marrë pushtetin dhe për të vendosur sistemin komunist ose sistemin e Internacionales Komuniste në këto vende që kishin pushtet, kishin ndikim komunistët. Dhe për të thënë të vërtetën, kanë luftuar edhe partizanët në Shqipëri, në shumë luftra, qoftë në jugën e Shqipërisë, për cilën po flasim, qoftë në Shqipërinë e Mesme dhe pastaj në Shqipërinë e Veriut. Janë bërë mjaft beteja dhe janë kanë rënë dëshmor me mira partizanë të thjeshtë, sepse nga drejtuesit nuk u vranë as në Verozhë, as të tjerë, sepse natyrisht ata e ruanin veten për të marrë pushtetin. Por duhet të thënë gjithmonë që duke marrë për shembull një moment luftën për çlirimin e Tiranës. Enver Hoxha thotë, është e cituar, ne duhet ta marrim kryeqytetin, se kush fiton kryeqytetin merr pushtet. Është një vërtetim i asaj që thash. Lufta për të marrë pushtetin dhe për të vendosur një regjim komunist në Shqipëri si në vendet e tjera. Dhe natyrisht kjo luftë me karakter ideologjik dhe politik ndikoi në luftën nacional shqiptare, duke kthyer nga një luftë patriotike si çunis në një luftë civile, në një luftë për të marrë pushtetin. Do të duam të rrim te Gërhoti. Do kalojmë prapë në të pamë bisedën më detaje, po dua të pyes zotin Rosh. Zoti Rosh, zoti Butka detoi një listë të gjatë luftrash, betejash, por ne kemi edhe Gërhotin që e kemi vendi, që vërtetojnë luftën kundër pushtuesve të Ballit Kombëtar. Në fakt të shkruar ideja në opinionin publik dhe vazhdon të përdoret, besoj që ju e keni edhe kosto elektorale këtë, që Balli ishte bashkëpunëtor i fashizmit edhe i pushtuesve përgjithsisht. Jo, kjo unë mendoj që ka filluar një lloj perceptimi pozitiv që shkon drejt së vërtetës, edhe qytetarët shqiptar kanë marrë vesh që haptas në përmjet falë kërkimeve arkivore nga arkive shtetit ka bërë zoti Butka, por edhe historianë të tjerë që kanë pasuar dhe janë munduar të sjellin të vërtetën për para shqiptarëve. Kështu që mendoj se perceptimi krahasuar me vitet e para, të pas viteve 90 me sot 20 vite mbrapa, besoj që kemi një perceptim më pozitiv dhe më afër të së vërtetës. Kjo është një vërtetë e pamuhshme që
kurse si një adetar, si Mitat Frashi, nuk mund të bashkëpunonte me okupatorët. Unë do të marrë vetëm disa element politik që më përkasin, dhe i vetëmi shëmbull politik, mendoj unë është ky. Kemi patur një organizata antifashiste nacionale qëlimtare, që ishte partizane. E shqipruar kjo në gjuhën shqipe, është balli kombëtar, pra është front për sëri, por e shqipruar në gjuhën shqipe, fronti kombëtar. Pra kemi këto dy fronte, fronti nacional qëlimtar krijoi dhe partinë komuniste, pra kishte si qëllim dhe kjo vërteton qëllimin e partisë komuniste për të marrë pushtetin, ndërsa Mitat Frashi nuk krijoi parti politike deri në 1924, pra mbajti këtë front nacional qëlimtar, ku thamë bënin pjesë njërës me bindje të ndryshme politike, por që kishin një vizion të qartë për ruajtjen dhe për çështjen kombëtare. Mitat Frashi filloi luftën politike në 31 vjetor 1925 në Reggio Emilia të Italisë dhe kjo është e vërtetë pamuhushme historike. Pra, Mitat Frashi nuk krijoi parti politike para vitit 44, sepse nuk kishte konceptin e marrjes së pushtetit, së pari donte të çlironte vendin nga okupatorët. Dhe pastaj çështja e pushtetit ishte çështje që çështje luksi për Mitatin, pra për një adetar si Mitati. Kështu që unë mendoj në gjykimin tim është një fakt i pamohushëm ky dhe nuk besoj se ka ndonjë argument ose ndonjë fakt historik që kundërshtarët, nëse do t'i quajmë kështu, tan politik, ta sjellin për të na quajtur ne bashkëpunëtor të fashizmit. Nuk kisha të argumente, kisha të spekulimi, ka një spekulim në opinion, e dëgjohet dhe nga zyrtarë të lartë, pushtuesit, bashkëpunëtorët, zyrtarë të gjitha krave dhe të gjitha niveleve në Shqipëri. Po nëse do t'i referosh, sigurisht, nëse ju keni parasysh akuzat që lideri opozitës, zoti Rame, hodhi në tavolinë, unë do të thosha, nëse ka seriozisht, është për të ardhur keqë. Dhe nëse e ka nga halli, atëhere duhet të vi keq për sëri për të. Kështu që mendoj se për deri sa nuk ka argumenta historik, nuk skepse të ngelemi penge tyre. Në vazhdim të kësaj... Jo, zoti Bujo, doja të pyesja për një gjithë që ka lidhje me këtë dhe pastaj mund atje. Po. Përveç luftës së nacionalistëve, të ballit kombëtar, Gërhoti nxjerr në pa edhe një tjetër fakt të mohuar gjithashtu. Bashkëpunimin e komunistëve me fashistët. Po. Ai është në vështrimin tuaj, po. Është një fakt historik për cilën do flas sepse mund të them që është një fakt historik i zbuluar nga unë, i paraqitur te libri Lufta Civile. Por në vazhdim të pyetjes që bëtë ju lidhë me kolaboracionizmin, unë do përdor jo argumenta politik, po historik. Në Mukje u bë marveshja për të luftuar të dy krate politikës kundër pushtuze për shlirim në Shqipëris në krate aleatëve të mëdhenj antifashist. Duke vlerësuar edhe njerën dhe tjetën organizat për kontributet që kishin dhënë deri në atë moment. Bile në Mukje u diskutua edhe kjo që balli kombëtar ka një shtrirje shumë të gjerë se sa partia komuniste, gati dy herë më shumë, dhe duhet kishte delegatë dy herë më shumë në Mukje se sa partia komuniste. Por Mitat Frashi me atë gjerësinë e tij, shpirtin demokratik dhe të barazisë, jo tha do të jemi të dy delegacionet të barabarta. Dhe në basi u prish Mukja me njerë në konferencën e Labinotit që u bën 23-shin, pikrish në momentin që u bën dhe masakra në... Më falë, zotë Uran, për opinionin publik, masakra është bërë pas denoncimit nga komunistët apo para? Pas denoncimit. U bën konferenca e Labinotit që hodhi poshtë Mukjen, e quajti atë një tradhti kombëtare dhe të vim tek ajo që pyetja juaj, e quajtën ballin kombëtar që deri atëherë ishte bashkëpunëtore në luftë kundër pushtuesve, një, si thotë,
edhe në ato bisedat që u bën në Muke, një organizat patriotike, që kishte luftuar, kishte bërë mjaft betejë, e quajtën më njëherë kolaboracioniste. Kjo ishte një term që përdorin jugoslavët dhe që e importuan, e eksportuan edhe ose e morën edhe komunistët shqiptar për të damkosur ballin kombëtar dhe kjo histori e kolaboracionizmit vazhdoi për 50 vjet me radhë dhe reminiscencat e saj shfaqen edhe në politikën e sotshme. Pra është një mashtrim i madh që bëhet qëllimisht për të damkosur pikërisht këtë organizat atë detare që luftoj për lirin, luftoj për një Shqipëri të lirë dhe demokratike, naturisht dhe etnike, të cilën ne luftojmë edhe sot për të arritur. Tani, tjetër, kush vërteton, cilat njare vërtetojnë që balli kombëtar nuk ka bashkëpunuar me pushtuesit, marim betejën e Gjormes. Më vjen keq që edhe për betejë nuk flitet fare. Është zhvilluar në 30 dhjetor dhe 2 janar, 30 dhjetor 42-shit, kur forcat partizane nuk kishin filluar luftën, dhe në 2 janar të 43-shit. Është një betejë madhore. Rreth 800 luftëtarë të ysin Lebenicës luftuan rreth 2000 ushtarëve italianë, që drejtoheshin ose komandoheshin nga kolonel Clement. Me shpirtin adhetar dhe bashkëpunus që kishte Ysin Lebenica dhe forcat e ballit kombëtar, në këtë betejë morën pjesë përveç forcave të ballit kombëtar, edhe një qetë e qeta plak e Vlorës. Dhe për të qenë të vërtetë, edhe komisari saj Hysni Kapë. Por ata përbërën një pjesë të vogël dhe të kësaj përbërje. Luftuan bashkërisht, dhe u vra edhe ai kolonel Clementi dhe u vran edhe 60 italianë. Ishte një betej e përbashkët, pavarësisht se forcat e ballit ishin më të mëdha, po asnjëherë as Mitrat Frashë, as Ysin Lebenica nuk deshën ta marrin këtë fitore për vetë, po për Shqipërinë. Ndërkohë që dua t'ju citoj këtu Enver Hoxha dhe natyrisht Kalemxhint, munduan që këtë betejë ta përvetësojnë si betejë të tyre. Dhe, ja po ju citoj diçka, në historinë e shkruar nga historiografët komunistë thuhet se përgatitjet për një qendresë kundër pushtuesve u përpoqën t'i sabotonin Hysin Lebenica dhe Skënder Muço me shokë, ndërsa veprimet i drejtonin drejt për drejt shokët Hysni Kapo dhe Mehmet Sheu në Gjormë. Pra, ja që këtu fillon falsifikimi, naturisht, edhe tjetërsimi, edhe përbaldja, duke i quajtur jo adhetar, duke i quajtur bashkëpunëtor, në një kohë që e vërteta historike tani ka dalë në shesh. Për të ardhur te betejë e Greotit, lufta e Greotit. Forcat aleate, në mënyrë të veçantë britanikët që ishin në Shqipëri, kishin dhënë orientimin që ushtarët italianë, ushtria italiane që kapitulloi, të dorëzoi ajo pjesë që mundej tek forcat, një pjesë të forcat nacionaliste, një pjesë të forcat nacionalshtimtare dhe natyrisht të riadhvetësoheshin pa u dëmtuar, pavarësisht se bënin pjesë në ushtrinë fashiste, ato që dorëzoheshin. Dhe Ysin Lebenica kishte marrë udhëzime që të merrte në dorëzim Perugia, do më thënë divizionin Perugia që ishe në Gjirokastër, pikërisht në Greot. U bisedua paraprakisht, Hysi Lebenica kishte ardhur nga Vlora, kishte bërë një aksion kundër italianëve dhe ishte në Libovë, dhe nga Libovë bashkë me luftëtarët e tij u nis drejt Greotit për të marrë në dorëzim divizionin Perugia dhe për ta shoqëruar atë drejt Saramës dhe për ta riadhvetësuar. Pikërisht, fakti për cilën ne do flasim më me gjërë se si u zhvillua ngjarja, që forcat nacionaliste, luftëtarët e Ysin Lebenicës, u vran nga italianë, duke pasur brenda dhe pabesim komuniste, që ju e theksuat, tregon që balli kombëtar, që luftëtarët, që qetat e ballit kombëtar, si në mënyrë të veçantë Ysin Lebenicës, për cilën po flasim, dhe
Ceta Shqiponia luftonin kundër pushtuve italian. Pra nuk mund të quhen kurrësi kolaboracion. Jo, ta kisha te një kolaboracion te kolaboracionizmi a mund të jetë këtu një dokument, po të themi, apo një moment ku vërtetohet bashkëpunimi jo i nacionalizmit, po i komunizmit me Po, kjo është ana tjetër e medaljes që komunistët ishin në varësi të plotë dhe kjo është pohuar tërësisht edhe nga udhëheqësit komunistë nga Enver Hoxha dhe nga të tjerë që ata drejtoheshin sidomos nga emisarët jugoslav Miladin Popović dhe Dušan Mugoš. Juve jeni personalisht nga jugu dhe e dini shumë mirë që një nga betejat që është zhvilluar në fshatin Dukat kundër nacionalizmit urdhri është dhënë nga Dušan Mugoža. Në një letër që ai drejton me Mepseut i thotë merr brigadën e parë, urdhëronte pra Dušan Mugoža forcat nacional shqiptare. Dhe shko në fshatin... Zot i Vullak, ka në një dokument, ka në një qoftë edhe të po thebi të emisarve britanik apo të tjerve që vërteton këtë punën e Grhotit. Unë kam lexuar një të një ushtari i italian, diku një kujtim që e le të kuptohet që komanda e divizionit, vetë italianët kishin një lloj dëshire, ose më thënë komunist, për edhe një lloj bashkëpunimi me komunistët. Po, do t'ja them, po që ta mbaroj fjalinë, unë e kam botuar letrën e Dušan Mugožës te libri Lufta Civile, dhe thot t'i shkatërosh Dukatin, sepse është një fshat nacionalist. Dhe me Mecheu me brigatën parë shkon dhe është një luftë 24 orë ku vran nga dy anë, ku vran dhe 4 gra e me radhë. Pra, kjo është një bashkëpunim, një fakt i bashkëpunimit të forcat nacionale shqiptare me forcat nacionale shqiptare të Jugoslavisë, me partinë komuniste Jugoslave dhe në mënyrë të veçantë. Zoti Uran, më falë se përse, në një emision këtu e kam trajtuar që nuk është vetëm Dukat, janë Gjormi, janë disa fshatra që janë shumuar në të njëjtën mënyrë dhe janë ndjekurë. Dhe Bilesh edhe një poezis. Për shkak të nacionalizmi. Po. Pra, e kam fjallën bashkëpunimi i partisë komuniste me Jugoslavë. Ka qenë gjatë gjithë luftës të nëshqimtare dhe gjatë edhe pas luftë dhe në 28. Tjetër, ka një bashkëpunim që unë e kam trajtuar gjërësisht e libri Lufta Civile, bashkëpunimi i forcave nacionale shqiptare të Shqipërisë me forcat italiane të dorëzuara. Kemi batalionin Antonio Gramsci, i cili ishte pjesë e brigatës parë sulmuese. Ajo kishte i pajisur me artilleri, me artilleri që ishin mbaruar akademinë atje, me armatime të fuqishme, dhe në çdo betejë që bënte brigatë e parë, nuk luftonte me Mecheu dhe ata luftëtarët e brigatës parë fillimisht, po fshatrat, qytetet, qetat nacionaliste, e me radhë, goditeshin nga artilleria italiane, ish fashiste. Goditeshin, digjeshin, shkatëroheshin, vriteshin banorë dhe pasaj sulmonin forcat e brigatës parë. Dhe, jo që ta mbaroj, dhe pothuajse në të gjitha batalionet, pasaj dhe brigata dhe divizionet e ushtrisë nacionale shqiptare, unë i kam cituar dhe me emra, ka pasur në një bërtham të artillerisë italiane, një bashkëpunim me ushtrinë italiane ish fashiste, kundër kujt, kundër popullit shqiptar, kundër vëllezërve të tyre. Zoti Buhet, këtu do, kjo përpjekje, ose kjo bashkëpunim i komunistëve në Grhot, ishte edhe për arsye për të siguruar armatimin edhe këto luftëtarët kundër nacionalizme? Pra, që të vim dhe në Grhot, kemi edhe këtu një refleks të këti bashkëpunimi, midis krerëve komunisti që i përmendët Bedir Spahiu, e me radhë, dhe u dhejse atyre komandës të ushtrisë italiane që ishe në Grhot. Pse kishin shkuat ata, kush i priti, pse qëndronin në zyra, çfarë plane kishin përgatitur, dhe ishte pikërisht ky bashkëpunim me ata për të vrarë vëllezërit e tyre, për të vrarë natyrisht ata që luftonin për Shqipërinë, po që ju rrezikonte pikërisht pushtetin, marrjen e regjimit komunist. Dhe pra edhe në Grhot kemi pikërisht këtë bashkëpunim të forcave komuniste me ushtrinë italiane, për të vrarë, natyrisht, forcat nacionaliste. Zoti Roshi? Edhe një argument tjetër fare e thjesht që nisë që me ngritjen e kësaj organizate. Kjo organizate është ngritur, ka nisur ngritjen me idenë e mitatit, janë mbledhur 5 nga figurat kryesore adetarë të shquar, si Fuat Dibra, Asan Dosti, Faik Quku,
të mbledhur nga Mitat Frashëri, sigurisht, ditën e 7 prillit, që Italia fashiste ka pushtuar vendin tonë, dhe deri të nesme në mëngjes, këta arritën në konkluzionin që duhet ngritur një organizatë kombëtare dhe e finalizuan me emrin organizata Fronti Kombëtar ose Balli Kombëtar. Pra, data 8 e vitit, data 8, një ditë mbas dita e parë pushtimit, tregon qartë që kjo organizat ka patur objektiv kryesor luftën, pra lindi si thush, si një rezistencë. Një alternativë kundër pushtimit. Kështu që kjo është shumë e qartë edhe kjo nuk do shumë mend. Tjetër gjë që është do me thëmë se nuk mundet kurse si një figurë si Mitat Frashëri, që është themelimi i mendimit kombëtar, shqiptar, babai i mendimit kombëtar, shqiptar, babai i mendimit demokratik, shqiptar, themelusi i kritikës, një njeri shumë dimensional, një njeri i shquar, të ishte njerasi edhe bashkëpunëtor me kundër vendit vetë. Ka qenë Mitat Frashëri, në të më fali zoti Butka, se në librat tua e kam lexuar, në vitin 1919, kur i drejtohet me një promemorje, presidentit Wilson, pra, për të anashkaluar coptimin e Shqipërisë nga fuqit e mëdha. Dhe reagimi presidentit Wilson ka ardhur, mos gaboj zoti Butka, në shkurt të vitit 1920, që ka ndërhyrë në konferencën e ambasadorëve dhe pranë konferencës paqes. Thuhet nga shumë politikanë, qoftë edhe në zënë politikën shqiptare, në tregun politikë shqiptar, që presidenti Wilson, Shtetet Bashkuara të Amerikës, kanë dhënë një kontribut thelbësor për mos septimin e kufive të Shqipërisë. Por nuk thuhet se nga kush e mori indicion, nga u bë ditur. E ditur është bërë nga promemoria që është bërë drejtuar nga Mitat Frashëri. Mitat Frashëri, në vitin 1920, ka bërë një udhëtim Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe pranë shoqërisë Vatra atje, ku krer të kësaj organizat, të kësaj shoqërie, janë lutur Mitat Frashërit që Mitat Frashërit të influenconte me potencën e ti intelektuale në qartjet saktuar atë kolonive shqiptare ku donë botë, por kryesisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që ato të drejtoheshin nga Vatra. Pra, Mitat Frashëri dhe askush tjetër e ka bërë këtë promemorje, sepse këtë e tregon fakti që udhëheqësit e kësaj shoqërit, shoqërisë Vatra, e kishin idhull Mitat Frashërin. Mitat Frashërin e kanë patur idhull shumë personalitete. Zotë Roshi, në fund të emision të flasim për figurat e Ballit Kombëtar, unë kam një përvlerësimin përgjithësi, pa edhe për figurat dhe besoj dhe toj dhe Mitat Frashërin. Por me që jemi tek Mitat Frashërin, do flasim për pikërisht, unë duhet të vënë duke një dokument të cilën historiografia dhe politika komuniste e ka përfolur për 50 vjetë me radhë. Dhe nga ky dokument dhjerë konkluzionin që Mitat Frashëri ka bashkëpunuar me pushtusit. Dhe ky është një dokument, unë historikisht po e tregoj të vërtetër, që është botuar në të gjitha revista, libra, kongrese e me radhë, e ka përmendur dhe Bedris Faiu, kur do më thënë trajton Mitat Frashërin si kolaboracionist, është një dokument i datës 7 tetor 1923. Dhe Mitat Frashëri drejton një qarkore të gjitha komiteteve të Ballit Kombëtar në Shqipëri. Dhe tekstualisht thotë, duke qënë se jemi midis dy zjarëve, zjarit të nazistëve, të pushtuzve nazistëve, atere kishë nardhë Gjermanë, dhe zjarit të komunistëve, Balli Kombëtar të ndërpresë hëpërë luftimet kundër Gjermanëve. Mitat Frashëri. Unë si historian, po dhe çdo tjetër lexues apo dëgjues i vëmendshëm mund të nxjerrë konkluzione. Derisa thotë ti ndërpresim HPR, do të thotë deri atëherë. Jo, për bashkëpunim. Në radhë të parë, ti ndërpresim
HPR, do më thënë se deri atere ka vazhduar lufta kundër tyre dhe unë tregova luftimet kundër Gjermanëve. E dyta, kur thot HPR, do më thënë përkohësisht, sepse midis dy zjarëve, kuptohet që do të asgjësoheshin forcat adhetare dhe nacionaliste. E treta, Mitat Frashi, që luftonte për ekzistencën e Shqipërisë dhe ekzistencën e Shqipërisë nuk e bënin komunistët, ata donin ta shkatëronin, po e bënin pikërisht forcat nacionaliste adhetare, donte t'i ruante për betejat e tjera. Dhe siç thuhet edhe në atë memorën që lexova unë, janë zhvilluar mbas kësaj qarkore luftime në Burizan, në Mat e me radhë deri në Shkodër kundër gjermanëve. Pra, ky dokument nuk mund të quhet kurse si një bashkëpunim, sepse nuk ka, edhe komunistët dhe gjithashtu historianët e tyre janë munduar në këto 50 vjet të gjenë qoftë edhe një dokument kompromentues, por nuk e kanë gjetur dhe janë dalur te ky. Kjo nuk tregon që ka pasur bashkëpunim, por përkundër tregon që forcat nacionaliste të kryesuara nga balli kombëtar të drejtuara kanë luftuar kundër pushuve italian dhe gjerman, por për të marrë frym, ata natyrisht edhe mund të bënin një pushim për interesat e tyre. Neve kemi në historinë, jo vetëm të Shqipërisë, po edhe të botës, marrëveshje, bashkëpunimi. Për shembull, marrin forcat komuniste në Berat, Gjinmarku bërë një kompromis me gjermanët dhe forcat nacionalshimtare dhe forcat gjermane ishin në qytet bashkërisht, bashkëpunonin e me në ratë. Pamërësi se ky kompromis më vonë dënua, po është fakt, këshu marim... Ka shumë faktet, zotë Juranë, për shumë po, dhe repres me botën se... Po, në Rusi, Lenini... François Mitterrand, prezidenti socialisti po, Fransë, ishte antari qeverisë të Vishisë. Po, po askush nuk i tha, po, më vonë nuk e akuzoi për bashkëpunëtorë. Rusia sovjetike bëri marrëveshje me Gjermaninë, marrëveshje e mos sulmimit, dhe asnjëherë nuk është akuzuar për bashkëpunim. Për bashkëpunim, që ishte marrëveshje e shkruar. Nërsa Mitat Frashi thot, ha përreti nërpresim luftimet kundër gjermanëve, sepse jemi midis dy zjarëve. Pra nuk ka asnjë dokument që të vërtetoj bashkëpunimin e Mitat Frashit dhe të forcave nacionaliste me pushtusin. Ka dhe një gjë, komunistët e filluan atë demagogjinë e luftës, dhe, sigurisht kjo është një gjykim i tim, në kohën që filluan rusët të shqetësoheshin për fashizmin. Kjo është e vërtet, një vërtet historike që tregon të kundërt. Tregon që ata nuk thjesht kanë patur çështje shqetësuese ka qenë pushteti, dhe nuk ka qenë çështja kombëtare. Pra, kur rusët filluan të shqetësoheshin nga fashizmi, atëherë filluan gjitha aleatët e tyre, por edhe Partia Komuniste në Shqipëri, me demagogjinë se luftonte fashizmin, të angazhoj dhe të bëj gati për të marrë pushtetin. Filozofia e tyre ishte vetëm marrja e pushtetit. Zotim, duhet të kalojmë një sër tjetër, unë kam dy dëshmi të marrë nga arkivat, natyrisht të dy luftarve që kanë marrë pjesë të ballit kombëtar, dy luftarë nacionalist, njëri edhe është plagosur që kanë marrë pjesë në betejën e Grohotit. Bien detaje, bien kujtimet e tyre, e pastaj do kthehemi në studio pas edhe për opinionin publik, është shumë interesante, ose janë shumë interesante të dy dëshmi. Insertin ju lutëm. Jam Rustem Skënderi në Lazrati, i Dardinës 1910. Kam qenë pjesëtar i balli kombëtar dhe në luftën e Grohotit me komandant Ishnir Epericën. Që mua më zim që të rrethonim Grohotin. Që të Lazratit me në krye Ismar Golemin dhe Ishnir Polon, vam rrethuam Grohotin dhe fumë bërna logorëve. I ndyeri komandant ju në ndjeruar Ishnir Eperica, ndodhe në Libhov. Erdi, mu të porte Grohotit, ati me një sinjalizim që bëri bedis pa hiu me si duke kjetë marveshje me divizionin italian, ratë tre, kiloj të rehe me revolver, dhe në atë moment u hap lufta. Ushtria italian e pa hiu me tëra modelet, materian e tia, dhe me helmeta, sulmoj. Men të vratë e porte e Grohotit, komandanti legendari Ishnir Epericë,
bashkë me qetën e shpicarit Ismail Asad Gjaferin dhe Nalogjonin, e shumë tjerë. Në atë kohë ne u larguam, duke patë ndihmë e fshatave e Lazrat, që na luftonin për të shpëtuar neve, erdhë, e mua më këpëtuar e i varros të të kja, ishë independentën, bashkë me Italijës. Neve humë, jo vetë që humë luftën, po humë një më abit më të mirë të popullë shqiptar, ishë independentën. Trim legendar dhe buri pas vënsuar. Partia komuniste, në atë kohë me u theke, ke bedisparju se këtu, edhe Shemqyr të Dozani, bënë mardheqe në parë me divizionin, që të shpëtojnë ata dhe të hjapi lutë e avrinë të vishin balisit, se si shuran. Dhe iklë u larguan, masë më bërë mardheqe me të danë, u larguan këtu përna Grehoti, në Viroj, neve në atë moment hapë lufta, duke luftuar kundar neve ata, dhe da të vrajë së lepenica, të porta. Këta keni mardheqe partia komuniste me ta, për të eliminuar balin komtar. Ata ishe këtu, në verua bëjnë se që ne u vam atje, Shevket Peqi, Bedis Paju, Shemqyr të Dozani, në kumë përnë atyre. Një dera një turi kanë, të gjithë njësoj. Ne po vëram atë u shkatrua me ata italant. Pse e këshu ishe u dhimi të tyre, ata e pëllë e bënë plan. Ne të vëdhëshe me ata vëtërojnë. Dhanë si njatë të herë me revolveri Bedis Paju, që hapin luftar i virini. Se që vëram. Ata hajnë e të pijin këtu, ne vërdeshim në plumat e fashizmit. Humë në atë luftë, tërmi komandantit legendari ishim në penitën. E shumë të tjerë, ishë nano gjonë e fëmi, Asan Gjaferën e tjerë, shumë vetë avranë. 36 vetë e 20 avranë. Ata mureshin, sepse fituan luftën në avranë, apërën. Edhe ata edhe nga sërmuan, edhe nga bënë, nga të terrorizua, nga vranë, nga prejnë, nga burgosë, nga shqetanë, nuk nga bënë. E se nësë në burgë, burgët e komunizmit. Për këtë datë 14 shtatori i 23-shit, do shprehem me lotë në sy. Grihoti një rëzëmali o bobo që ba atje, jemi vrarë me në kryo ishtë një lepenicën 33 nga tratia komuniste në Grihot. Shepqizan edhe Bedri, Shepqet Peqi i Faqezi, vra në rojen në trup të rojes komunistët, hapi luft, u lidhë me generali komunistët dhe ham luft kontra ne. Dhe kështu që jemi vrarë, në befasi nga tratja komuniste. Tani, thonë komuniste, shliruam Shqipëri, për mua e kanë pushtuar Shqipëri. Jo e shliruam, e pushtuam. Klika komuniste ka bërë fetinë, ka liftuar me balin komunizmi, jo asë me i tjetër. Me balin komtar ka liftuar, i ka tërnuar, i ka pushkatuar, i ka burgosur, edhe shumë e shumë të tjera, i cilësoj njerëzit si armiqë. Ne nuk jemi, jemi për një Shqipëri të lirë, etnike, edhe jemi përpjekur për një kom, që të dilte me të gjithë mund ashtu si që ishte vija jonë, e balit komtar. Për edha që vrau nga Boasan, për edha që vrau nga Boasan, plagosi mua. Unë vajta në spital. Edhe nuk mëra vesh më nesje u pastaj, këta janë varosur të të qeje zalit, të gjithë këta dëshpuati, vlaj imë, edhe më këmë më flitë dhe mua që mos unë gërë më këmë që për vete me Jusni Lepenisë edhe me Imerin, me këtë seferë Imerin. Trimin e Jusniu. Edhe Elmas e Mini nga Filati jeshëm në qëtë bashkë. Trimi që jeshë nga qëmë. Që lëfton në si trim në këmë,
Në grihot i ra fati mori një plagë të rënd. Elmasemini nga filati, që lëfton si trim të këmë mori, në grihot i ra fati mori një plagë të rënd, a ne je prull në spital, brigata e peste e ishtë një kapos, e ka marrë zvara nga krevati. Edhe humbi kështu si trup, kështu ishte ajo koha, periuda e atyre, i ati sistemi që ata gjak bën, gjak duaj në gjak. Kthehemi në studio, si që mbyll këtë dëshmitar i fundit, e asaj thot komunistët gjak tonin dhe gjak bën dhe gjak donin. Pas një dëshmi zoti Butka, në fund që një nga, si që pam nga dëshmia, që e vërteton edhe më shumë bashkëpunimin, një nga të plagosur të Gërhotit, bëhet fjalë për një nga qamëria, si pas dëshmisë ti, që në bas të ulëntimeve ka qenë edhe po themi si badigar, si trimi i afërt i Justinit Lepenicës, është marrë nga spitalin Gjirokastër nga Brigada e 5 dhe është pushkatuar. Është e vërtet, unë e kam cituar se është një dokument e libri lufta civile për të treguar që komunistët ishin të pamëshirshëm edhe ndaj robërve, se kjo ishte një rob që ishte shtruar në spital dhe që nuk e lanë asë të shëron. Robi kujtë që kjo, se kjo në grodë, robi kujtë ishte? Sepse aji u vra, u plagos dhe e shtruar në spital, por njëkosisht aji do të ishte në duart e komunistët, edhe mund të nëzirin dhe mund të vrisin, por komunistët edhe njerëzit e plagosur dhe robrit i vrisnin, qoftë nacionalist, qoftë edhe tuaj, dihet historikisht që forcat komuniste kanë vrarë robrit e luftës, qoftë nacionalist, shumë në betejat të ndryshme gjatë në jugë dhe në veri, edhe në Kosovë, kanë vrarë dhe robrit e huaj, italianë, për shumë në Marin Megropa, 125 ushtarë dhe oficerë italianë, i vranë për t'ju marrë këpucët dhe robët, dhe kjo dihet mirë është e dokumentuar, edhe në Selenis të Vlorës, e njita gje, Mehmet Sheu i ka bërë këto masakra, naturisht urdin e ka dhe na i, pa asaj të tjerët i kanë vrarë. Dhe tregojt edhe njerë se këta ishin kriminel që kanë bërë krime duke thyrë dhe ligjet e luftës, po kanë bërë dhe krime kundër njerëzimit që ishë shkjo rasti i këti nacionalisti, bodyguardit të Justinit Lepenicës që u plagos dhe nxorën nga spitali dhe pushkatuar. Zoti Roshi, do që dy dëshmi, dhe më thënë, u do të pyesja në planin politik, sa e transmituar është brënda partisë tuaj, partisë trashgjimtare, po të themi të Ballit Kombëtar, të ideologjisë dhe të asaj filozofie politike që mbarte, kjo dokumentim ose kjo mesaj brezash? Ajo që në takon e është të jemi krenar për pjesën e rrugës që në kryen politike, në vazhdimësi të idealit të tyre, dhe është parimi vazhdimësis një nga 10 pikat e konservatorizmit botëror, modern e europian, ashtu si shkunder po modelohet Partia e Ballit Kombëtar Demokrat, dhe që ne në ndanë, jo vetëm thelsisht, jo vetëm nga kundështarë tonë politikë, por në dalon qartë edhe brënda koalicionit të djathë, pra parimi i vazhdimësis. Ne jemi në vazhdim të idealit të mitat frashit, të idealit të këtyre të rëndve, nacionalist, dëshmor të kombit shqiptar. Sigurisht kjo kërkon një pun të konsiderushme, gjë që të cilën e kemi marë për si për edhe do mundohemi ta sjellim në nivellet që duhet sjell, dhe së fundmi konkretisht me ribërjen e rindërtimin e varezave të dëshmorve të Gërhotit. Shiko që të kuptojme dhe për opinionin publike dhe edhe ne këtu. Ideja ime është që në kushtet kur historiografia zyrtare nuk është aqë ndjeshme nda historisë, nda kësa pjeset të historisë për arsye që ne i përmëndëm dhe që do t'i themi edhe më vonë, për disa lojë arsye, nuk është aqë ndjeshme nga i këtyre fakteve, nga i këtyre dëshpive, nga i këtyre dokumentave. Po, shiko, Cila është aqë mund të bëj partia juaj për të bërë në pa, për të dokumentuar. Kjo ishte... Thelbi është që
të gjithë njerëzit që kanë mbështetur idetë e Mitat Frashit, ish pronarët, ish të përndjekurit, të cilit janë menduar se klasa mbështetëse e regjimit demokratik do të ndërtonte Mitat Frashit nëse do të vinte në pushtet, janë përsekutuar nga regjimi komunist. Kjo është një dhe një që bëjnë dy. Atëherë, me një vetdije politike, kjo lloj shtrese nuk ka kursesi më dyshe të mbështesë Partinë Ballë Kombëtar Demokrat, që është është një parti që është themeluar dhe ideuar nga Mitat Frashëri. Unë mendoj se vetëm nëpërmjet fuqisë votës ne mund të sjellim ose mund të harrim rishkrimin e vërtet të historisë. Me rishkrimin e vërtet të historisë edhe të shumë elementëve të tjerë, besoj se duhet të kemi bërë diçka në këtë drejtim. Ndryshe, pra, është fuqia e votës ajo që vendos, është vendimtare. Sigurisht është politika ajo që drejton shoqërinë, këtë duhet ta kuptojmë të gjithë. Dhe në këtë kontekst, ajo që ne bëjmë për ditë, që predikojmë, janë idetë e Mitatit, tregu politik, tregu demokratik që ofrojmë shqiptarëve, janë tipe programore të veçanta, ndoshta, jo ndoshta, po të veçanta dhe dalluara nga gjitha partitë politike me mëvetësinë e tyre, që duhet mbështetur dhe duhet dhe vërtet një besim i ri por lind në fakt. Partia Ballë Kombëtar Demokrat nuk është se ka në një pushtet të qënësishëm në koalicion, por mbështetja vjen befasuse nga shumë njerëz që subkonsciencia e tyre nuk i lën ata të qetë në këtë terren politik shqiptar, që sigurisht nuk është terreni jo i duhur, jo vetëm për ata, por edhe për çdo kënd, për çdo qytetar që mendon për prosperitetin e familjes tij edhe të gjithë kombit shqiptar. Zoti Butka, për ta vazhduar këtë, sepse pyetja juaj është me shumë interes. Dihet që 36 luftëtarët nacionalistë u vranë në Greot, shteti demokratik i dekoroi, i dekretoi si dëshmor të ADL-s, dëshmor të kombit. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Unë kam qenë atëherë në vitin 1993, kam pasur fatin që të flas në tubimin që u bën në Grehoc. Ju ishte atëherë antar i parlamentit, thotë. Po. Dhe për të vlerësuar pikërisht ta dëshmor këta heronjë të nacionalizmit shqiptar që u shpallën nga shteti demokratik, nga presidenti si dëshmor të kombit. Por kjo nuk është e mjaftueshme. Kjo gjë nuk vazhdoi. Që pra asaj kohë dhe deri në ditën e sotme nuk është dekretuar në një dëshmor tjetër nacionalist, kur dihet që janë me mira dëshmor nacionalist që i kanë rënë në luftë kundër pushtuesve, sepse në konceptin tim dhe në konceptin e historisë të vendeve të tjera, dëshmor quhen ata që vritet kundër pushtuesve. Edhe në ligjin shqiptar ashtu është procedura, që marrin pushtues. Për shembull Skënder Muçi ose në luftëtarë të tjerë që kanë dhënë jetën me mira, janë rreth 6000 ca luftëtarë nacionalistë që kanë rënë në luftë kundër pushtuesve dhe asnjë gjatë këtyre viteve nuk është shpallur dëshmor. Në një kohë që pjesa më e madhe e dëshmorëve të luftës nacional shqiptare pretendohet që janë 28000 dëshmorë, gjë që s'është e vërtetë. Sipas botimeve të fujë statistike, shkojnë më pak se 3000, zoti më ai thashë. Është rreth aty 4000 ca janë, edhe nga më shumë nacionalistë. Kërkimet, po edhe nga, po ti mbledhësh të gjithë dëshmorët e rrethëve, se janë, të çdo rreth ka dëshmorët e vet nga muzeumet. Unë i kam mbledhur në vitin 93 dhe ka rezultuar një shifër e tillë, nuk mund të thuash që ishte sakt, por unë duke pasur respekt për ata që kanë dhënë jetën për Shqipërinë. Qoftë partizan, qoftë nacionalist, ballist. Për ata, jo vetëm unë, po të gjithë shqiptarët duhet të kenë respekt dhe t'i vlerësojnë gjakun dhe luftën e tyre. Por, nga në tjetër, ka një falsifikim të jashtëzakonshëm duke e rritur numrin e tyre deri në falsitet,
28.000 dëshmorë në një kohë që pjesa më e madhe e tyre kanë rënë, një pjesë e mirë e tyre kanë rënë në luftë me nacionalistët. Unë marr vetëm dy shembuj. Zonja Çure është heroinë e popullit. Kam respekt për të sepse është vrarë. Dhe çdo njeri, për çdo njeri që vritet, që humbet jetën, njeriu duhet të ketë veneracion dhe ta vlerësoj. Por ajo vra kur udhëtonte bashkë me batalionin e saj, qofse e kini parasysh te Mali Bardh, te plani Bardh, kalonte batalioni i saj për të kaluar nga Malësia e Tiranës për të dalë në Matë. Dhe aty dikush nga këta partizanë tha, ky është një fshat në zonën e Abas Kupit. Këta janë Zogistë dhe Joran. Fshatarët për të mbrojtë veten e tyre, kundër vepruan për të mbrojtur pronën, jetën, shtëpitë. Dhe në këtë betejë midis partizanëve dhe fshatarëve, që të gjithë atëherë ishin të armatosur, u vra dhe zonja Çure. Nuk mund të quhet as dëshmora as heroin e popullit. Dhe ajo është një viktimë e luftës civile. Mora vetëm një shembull. Janë me qindra të tjerë që unë i kam thënë me emra te libri Lufta Civile, që janë vrarë në luftën civile 43-45, në luftën midis Nacional Shqiptarës dhe Ballit Kombëtar. Pa dashur të ngarkoj njërën apo tjetër organizat, po në flasim për faktin e historik. U vranë midis tyre, kur nuk ishte pushtus atje, kur nuk ishte as italian, as gjerman. Dhe dokumentat janë, për fatë mirë, jo vetëm në Shqipëri, po dokumentat kanë parë dokumentat gjermane, dokumentat italiane. Dhe pikërisht këtu duhet vend në vend drejtësia. Të çmohen si dëshmorë ata që kanë rënë luftë për atë dheun, për shlirimin e atë dheut, që janë vrarë në luftë kundër pushtuve, qoftë italian, qoftë gjerman, qoftë austriak, e me radhë, qoftë serb. Dhe janë me, do të them, këta duhet nderuar. Dhe e kam fjalën për dëshmorët nacionalistë, të cilët jo vetëm akoma nuk janë identifikuar sa duhet, por nuk janë edhe vlerësuar, qoftë edhe ata më kryesorë. Mund të bëhet dy jashtë historiografisë zyrtare? Për shembull, nuk ka një emër të një rrugë apo të një sheshi me emrin Silepenica, me emrin Skënder Muço që u vran nga gjermanët. Skënder Muço është pjesë e qetës Shqiponia që luftoi jo vetëm në jug, ishte edhe në Grahot luftoi bashkë me Ismail Golemin dhe të tjerë nacionalistë dhe bashkë me forcat e tjera, me luftëtarët e Picarit, dhe e vranë gjermanët. Ndërkohë që ai ishte koordinator i Ballit Kombëtar me anglo-amerikanët. Pra, nuk ka një emër të një rrugë të pakë. Ske emrin e Mitat Frashit ke biblioteka, themeloi bibliotekën 1122. Me këtë rast, dhe se ke emrin e Mitat Frashit ke bibliotekën kombëtare. Që të theksoj që jo të gjithçka e bën politika, po politika mbështet, apo jo. Dhe janë institucionet e shtetit ato që, për shembull, Instituti i Historisë, Instituti Albanologjik, institutet e tjera, historiografët që merren me këtë punë që duhet të shkruajnë të vërtetat e historisë. Dhe pastaj institucionet e vënë të nderojnë pikërisht ato të vërteta që shkruajnë historianët, pavarësisht nga politika, pa u ndikuar nga politika. Sepse historinë e shkruajnë, e rishkruajnë, e korrigjojnë historianë. Natyrisht flasim për historianë të vërtetë. Dhe unë mendoj që ky proces s'ka nisur. Dhe me rastin 100 vjetorit, të pavarësisht shumë nga figurat madhore të nacionalizmit shqiptar, të Ballit Kombëtar, si Mitat Frashi, Abaz Ermeni e të tjera, s'po i përmend, duhet të vlerësohen e të 100 vjetorë, sepse janë figura që i ka përzgjedhur dhe kufijt e një organizate siç është Balli Kombëtar, po janë shtruar në simbole të kombit. Dhe kthimi i eshtrave të Mitat Frashit në këtë 100 vjetor do të ishte një eveniment shumë i rëndësishëm. Do flasim pak më vonë se e kam një atje për rivlerësimin e historisë. Por unë doja të qëndronim tek ata janë 36, normalisht të gjithë kanë vlerën e tyre, respektin tonë dhe respektin e shqiptarëve. E nacionalizme shqiptar, e shqiptarve për të themi edhe që ndjenë shqiptar. Por unë duha të përqendrohemi te komandanti, një figure e shquar e nacionalizmit shqiptar,
bëhet fjalë për Justin Lepenicën. Po shumë mirë sepse për atë po flasim dhe është mirë që po duhet të përqendrohet pak çfarë përfaqëson ky, jo vetëm te balli kombëtar, po në histori. Pyetja është për të dy. Zoti. Atëherë politikisht mund ta trajtoj dhe zoti Artur, po historikisht këtë figurë edhe për teleshikuesin tuaj do ta trajtoj shkurt. Justi Lepenica rjetë nga një familje andetare nga Lepenica, nga lumë i Gjormës. U shqyë me idet të erilindes dhe idet iluministe të kohës. Shkollën e mbaroj në vend lindje dhe në Vlorë dhe pastaj studimet e më bëtejshme të larta i vazhdoj në Kalabri, në Shën Dhimitër Korone, për mësuz, sepse dëshëronte që të bësh mësuz dhe Shqipëria kishe shumë nevoj për mësuz. Dhe mi ta thashe, në gjithë aktivitetin e ti ka shkruar që kemi nevoj për njerës që të edukojnë brezin e ri. Ai u këthyë dhe qëndroj në kra të gjagjaj të vetë, Ahmet Lepenica, një luftëtar i Lirisë, luftëtar i Luftës Vlorës, bile edhe vetë, Justi Lepenica në moshën 20 vjeçare mori pjesë në luftën e Vlorës. Nga viti 20 deri në 24 ai shërbeu në gjendarmarinë shqiptare në disa rrethe të vendit dhe në mënyrë të veçantë në rrethin e Matit ku ka shërbyer shtetin shqiptar demokratik të asaj kohe dhe njëkohësisht u lidh me figurat madhore të asaj kohe në siç ishte Avni Rustemi, e figurat të tjera të Vlorës, Koculi, e figurat të tjera të rëndësishme dhe mbështetje dhe forcat e revolucionit të qershorit. Në bazë kësaj, ai shkoi në emigracion dhe u kthye mbas disa vjetësh, mbasi u bë amnistia. Në vitin 1932 mori pjesë në lëvizjen e Fierit dhe u arrestua dhe u dënua me vdekje, por ju fal jeta, si shumë të tjerëve, sepse u provua që nuk kishte bërë në një veprim konkret, por kishte idet e tia kundër monarkisë, sepse ishte republikan, ishte demokrat, dhe qëndroi në burg dhe në vitin 1938. Natyrisht në 39-ën ai u bë pjesë e ballit kombëtar, edhe si prejardhës se ide demokratike dhe liberale, dhe u bë krau i djathtë i Mitat Frashit. Ai mori pjesë në këto luftimet që ne i trajtuam, po kulmi i veprimtarisë së tij është Mukja. Ai ishte delegat i ballit kombëtar në konferencën e Mukjes dhe unë për teleshikuesin tuaj do të lexoj diçka nga fjala e Justin Lepenicës në konferencën e Mukjes për të treguar se sa demokrati ishte ai, sa liberal dhe se sa ai mendonte dhe si mendonte ai për lirinë e Shqipërisë. Ne deputetët e ballit kombëtar, tha ai në diskutimin e Mukjes, kemi ardhur vetëm për të gjetur rrugët e për të arritur në bashkëpunim me forca me Frontin Nacional Shqiptar në luftë kundër okupatorëve. Po pyes, ç'na ndan ne? A mos vallë përveç qëllimit të përbashkët na pengojnë emrat që mbajmë? A nuk kuptohet që Front Nacional Shqiptar i përkthyer në Shqip do të thotë ball kombëtar? Atëre, kur kjo është kështu, ç'na mbetet tjetër për të rënë dakord që të bashkohemi në këtë luftë të përbashkët? Hajde ta trajtojmë rrugën më të drejtë që duhet gjetur për të realizuar këtë bashkim për çështjen tonë kombëtare. Kjo është një pjesë e fjalës së Justin Lepenicës në konferencën kombëtare të Mukjes. Dhe atë pikërisht në Mukje, ai u zgjodh dhe krye komandant i forcave luftarake të ballit kombëtar për gjithë Shqipërinë dhe filloi dhe aksionet kundër pushtuesve italian dhe më vonë edhe gjerman. Ishte si më thon krau ushtarak. Krau ushtarak. Por kuptohet, kjo i shqetësonte komunistët, sidomos komunizmin që ishte më natyrisht aktiv në jug, krerët komunistë, dhe ata i vun piksynim vetës që t'i eliminonin në format nga më të ndryshme në forcat nacionaliste dhe sidomos Justin Lepenicën. Dhe rasti u dha në Grehot, ku pabesia komuniste në bashkëpunim italian vrau Justin Lepenicën dhe shumë
komandant të tjerë. Zotë Roshi, në aspektin politik, çfarë përfaqëson Mustafa Lepenesi? Ai ishte formimi i tij perëndimor, ishte një intelektual i shquar, ajo që bëri që shtoi influencat e tij kryesisht në jug të vendit dhe shumë njerëz që filluan të ndiqnin rrugën e tij për shkak të besimit që kishin jo vetëm tek figura të formimi politik i Justin Lepenicës, por edhe tek vendosmëria e tij që tregoi gjatë betejave të ndryshme në emër të kombit. Mendoj se ishte një ideolog i shquar, një adetar i mençur, edhe që kërkon duhet të zëri vendin që meriton në historinë e Shqipërisë. Politikisht hynde ke drejtuesët e Ballit gjatë luftës. Me informim perëndimor, ideator basmitat frashrit ideve të para demokratike në vendin tonë, përkrasi flaktit tyre, sigurisht edhe implementuesi tyre në terrenin shqiptar sa do i rënd që ishe në kohën e luftës. Kam idenë që edhe sot pas 5 vite politikisht ndjehet ndikimi i tij, kur them të kam parasysh se në zonën ku ai veproi dhe atje, është një komunë që nga lëndë të dyshi vazhdon të fitohet, bëhet fjallë për Sevasterin, diçka? Sevaster, po, komunë e Sevasterit sigurisht është komunë që... është një zonë që ku ka vepruar Justin Lepenica dhe ata vazhdojnë të reflektojnë dhe politikisht. Shiko, Justin Lepenica ka patur influenca... Kur them për njëse, këto zonat, bastionet balliste vazhdojnë të jenë atëmo, vazhdojnë të... Po nuk është thjesht vetëm, sigurisht me fjallë që ka një loj vazhdimësie, për shumë po marim me që Gërhoti shumë afër me komunën e Picarit. Sot Balli Kombëtar Demokrat ka fituar këtë komunë. 8 vite mbasi e ka patur e Majta, ka ngjallur një loj kurioziteti që si ka mundësi që ta fitoj Balli Kombëtar Demokrat duke patur 8 vite e Majta dhe duke menduar si një komunë që ka votuar kryesisht Majtas, po unë do thosha puna këmgullse, urtësia e personit që ne kemi gjetur atje, një djalë i ri shkolluar. Sa ndikon kjo të qërit bastion? Po sigurisht, me fjalë, ka influencat e veta, nuk mund të mohojmë. Frazhimia historike, sa ndikon? Nuk mund të mohojmë, sepse, shiko, përfaqësuesi jonë politik, pa marrë se kemi kundërshtar, dhe kundërshtarët janë në krahun e Majt, ato nuk e mohojnë nëpërsinë. Shumë nga njerëz se vranë në Grodë ishin nga komuna e Picarit. Ishin nga komuna e Picarit. Nga komuna e Picarit. Janë vrarë atje. Dhe nuk e mohojnë që ato njerëz që janë vrarë nga fshati i tyre janë rreth 10 veta nga familjet patriotike, në fjalë të kësaj zone, të zonës Labërisë, që janë vrarë në Justin Lepenicën. Pash një edhe një djalë 15 vjeç nano Gjoni me Dbirin. Po, edhe nano Gjoni përsërisht nga Picari. Ka qenë edhe një student që vlen për të përmendur atje, që ka qenë nipi Justin Selfos, Agim Selfo, por duhet të them që... është me të vrarët, është edhe këtë dëshmorë? Po, është dëshmorë, sigurisht. Po, kryesisht, ky fshat, fshati Picarit, ose komune e Picarit, ka 10 veta që janë dëshmorë dhe që janë vrarë me Justin Lepenicën. Dhe sigurisht, çdo kush në këtë krahin, pavarësisht nga bindit e ti, nuk mohon do të për kushtimin e këtyre familjeve patriotike në shërbim të kombit edhe të atdheut. Kështu që ka qenë të përballueshme prej tyre, ose kanë qenë të pajtueshme me alternativën tonë politike që kemi hedhur dhe kjo ka sjellë rezultatin e fitores, po si në këtë komunë edhe në shumë komunat të tjera që janë mbajtur, për shumë ka qenë Vergoj, Rëzoma, po pjesë e Rëzomës, përsëri sot e ka Ballë Kombëtar Demokrat, Bastion, po sigurisht, komune e Sevasterit, komune e Dishnicës përmetit, por ka dhe komunat të tjera, për shumë Firë Shegani, por sigurisht këto hapasapi besoj që nga dërë nga dalë do t'i reaktivizojmë në vitet që vine dhe besoj që është për të theksuar që idet e mitat frashit nuk janë thjesht vetëm në Shqipërinë e mesme dhe të jugut, por unë duat përmënd që Balli Kombëtar Demokrat që nga vitin 90 e në vazhdime, derim sot, në vjarë në Shkodër, ka patur gjithmonë
nga një antar këshilë dhe të marrësh një antar këshilë në qytetin e Shkodrës, do të thotë të marrësh 800 vota. Kemi marrë në çdo komunë të marrësisë madhe, në Puk, kemi marrë në Lezhë, shumë po thuj në çdo komunë, pra është befasuse. Sigurisht, ideja e mitat frashrit shkojnë për te kufive të Shqipërisë dhe shkojnë në Shqipëri natyrale ose atje ku do ku ka shqiptar që mendon për çështjen kombëtare dhe jam jashtëzakonisht i kënaqur nga përkraja që kam gjetur në gjithë Shqipërinë më artrojë shqiptar. Do flasim vetëm diçka desha të theksoj që balli kombëtar duke u nisur nga tradita e shkëlqyer, duke u nisur që ka pasur një udhëheqje shpirtëror që është udhëheqje shpirtëror i gjithë shqiptarëve me tat frashin dhe figura të tjera si Abaz Ermenin, Lec Kurtin, e figura të tjera të shquara, Skënder Muçon, duke qenë se balli kombëtar e nuk e ka ndërprerë këtë traditë dhe vazhdon edhe sot, duhet të jetë më aktiv dhe duhet të jetë edhe vendimarrës në politikë. Dhe mendoj që balli kombëtar duhet i bashkojë të gjitha forcat e veta në mënyrë që të bëhet faktor edhe në parlament, sepse dihet që politika kryesisht bëhet në parlament, në mënyrë që të ndihmojë me idetë e veta për një Shqipëri të lirë, për një Shqipëri demokratike, për një Shqipëri etnike, për një Shqipëri evropiane, për të cilën natyrisht luftuan të parët e ballit kombëtar dhe si thuash aderon edhe gjithë kombi shqiptar. Zotrin dua të shojmë një insert tjetër dhe pastaj të kalojmë një pjesë shumë të rëndësishme, do ta quajmë emisionin tek rivlerësimi, po tek ajo që unë e konstruoj si më të rëndësishme dhe besoj që do jetë dhe më rëndësishme, te vazhdimi i idesë ballit kombëtar të mitat frashit. Do ndjekim një insert dhe pastaj do të themi prapë në studio. Insertin lutem. Në kuadër të veprimtarive për 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, Partia Ballë Kombëtar Demokrat inauguroi sot rindërtimin e varezave të dëshmorëve nacionalistë në GRO të Gjirokastrës. Realizimi i kësaj vepre arti realizuar me iniciativën e kryetarit të Partisë Ballë Kombëtar Demokrat Artur Roshi, mbështetur nga drejtues të lartë në qendër dhe në qarkun e Gjirokastrës. Gjatë fjalës së rastit, KPBDK-s Artur Roshi tha se kontributi i këtyre dëshmorëve është në gjurmë në historisë së vërtetë dhe më të ndritur të kombit tonë për mbrojtjen e vendit nga coptimi nga vendet fqinje. Ne vim me kënaqësinë e respektit të plot ndaj veprës së ndritur të dëshmorëve nacionalistë, sepse sot i nderojmë siç duhet, siç u ka hije para arsëve të ideve tona, me këtë varezë veprarti. Nderim për para arsit tanë është në bazë të parimeve tona të djatha, konservatore, moderne e perëndimore, sepse ky parim i vazhdimësisë na ndan ne jo vetëm nga kundërshtarët tan politik, por na dallon qartë edhe për në aspektin të djath politik. Respekti dhe bindja janë rrënjët e njerëzimit. Prandaj jemi këtu të respektojmë rrënjët tona, si dhe të forcojmë bindjet tona të trashëguara nëpërmjet sakrifikimit të jetës së këtyre burrave, se ato janë bindjet që përputhen me zhvillimin e shoqërive më të përparuara demokratike të botës. Në këtë aktivitet morën fjalën e tyre dhe historiani më i njohur Oran Butka. 20 vjet më parë, ditën e 50 vjetorit të rënies së dëshmorëve të Kreotit, pikërisht në këtë vend historik, balli kombëtar i kryesuar nga Indieri Hysen Selfo i përkujtoi dhe i nderoi për herë të parë dëshmorët e tij të 14 shtatorit 1943, duke ndërtuar fillimisht këtë varezë të përbashkët si një mauzole natyror, ndërkohë që presidenti i Republikës i dekretoi dëshmorët të kombit. Ishte një ditë e paharruar, dita e kujtesës kombëtare, por dhe i fillimit të vlerësimit të traditës dhe përpjekjes nacionaliste për liri dhe pavarësi. Përsa në emër të familjarëve të rënipi komandantit Justin Lebenica, do të shkëqimit. Emër të familjas Justin Lebenicës, do atë i falderoj të gjithë dhe përzëmësisht, ratë parë, e tajnë e balet kontarë, zotin Artur Roshi, për e të gjithë të tjerët që kontribuan së bashkë me të për vërtimin e kësa vepre për kujdimore, e cila do të ngellet në shekuj. Sigurisht që ne si familjarë sot ndihemi të nderuar dhe të respektuar,
por besoj se kur nderohet një nacionalist që ka dhënë jetën për komin, çdo shqiptar i mirë duhet të jetë respektuar dhe nderuar. Femi në studio, zoti Roshi, ndoqim një insert. Unë gjithë rasin të përgëzoj për angazhimin tuaj edhe personal, po dhe si parti, atë që duhet të bëm dhe shteti, mendoj, duhet të bëm institucionet, e bëm një parti, unë u pjeta pak më parë për atë kontributin se qëfar mund të bëj një parti politike ose partia juaj, qëfar mund të bëjnë forcat, jo zgjurtare, po të themi, jo shtetërore, individet në këtë dhe besoj që kjo është një pun për të vlerësuar dhe për të lavdëruar. Pyetja, zoti Uran, do të filloja me ju, pyetja është ky vlerësim i Ballit Kombëtar, ky i heronjve, i përpjekjeve, i gjithë kësaj që ne folëm në emision me pak fjalë, po që është normalisht shumë e gjerë. Sa e mjaftueshme është për të thyer atë bal 50 vjeçare që është hedhur me Ballin Kombëtar. E për të thënë të vërtetën. Për të vërtetën kemi nevojë të gjithë në mënyrë të veçantë shqiptarët. Historiografia e të cilëve është tjetërsuar, është përbaltur nga historiografia e mëparshme. Në këto vite janë bërë përpjekje për ta ndrequr në një farë mënyre për të rishkruar historinë, por gjithsesi ende është fare e pamjaftueshme. Të vlerësosh nacionalizmin shqiptar, të vlerësosh heronjtë dhe dëshmorët e Ballit Kombëtar, do të thotë të vlerësosh kombëtarizmin, të vlerësosh idetë e mëdha të mitatfrashit për kombin, për Shqipërinë, për integrimin evropian, të cilën ai e trajton dhe qysh në atë kohë, dhe për ta kthyer Shqipërinë në rrugën e duhur, për ta bërë vërtet Shqipërinë ashtu siç e ndëruan rilindat si tanë, vazhdues të së cilëve ishin nacionalistët. Dhe unë mendoj që shteti shqiptar dhe në mënyrë të veçantë institucionet përkatëse të specializuara duhet të punojnë në këtë drejtim që këtë pamjaftueshmëri, të nevojë të kombit tonë për të gjetur vetveten, ta plotësojnë natyrisht duke marrë për bazë edhe ato që janë arritur deri tani, po sidomos në këtë 100 vjetor, dhe në mënyrë të veçantë me vlerësimin e historisë e cila duhet që të nisë që nga tekstet shkollore, ku nxënësit të mësojnë të vërtetën, tekstet shkollore deri tani janë për të dëshëruar, aty akoma gjenë vlerësime dhe reminiscenca të komunizmit, heronjtë e tyre, një pjesë e cilëve natyrisht tash kanë bërë dhe krime kundër njerëzimit, dhe nuk gjenë të vërtetën. Dhe natyrisht pasaj dhe me vlerësimin e figurat e tyre nga shteti, në mënyrë që e vërteta të bëhet pjesë e kësaj ndërgjegje, të ndërgjegjësohemi për këtë të vërtetë dhe të bëhemi një komb që e meriton jo vetëm të hyjë në Evropë, por të jetë krahas kombeve të tjera të përparuar. Zoti Roshi, do të bëjmë një pyetje pak më ndryshe. Përpara rreth 2-3 muajsh besoj, unë ndoqa me kënaqësi një deklaratë të një personali publik shumë të njohur në Shqipëri. Bëhet fjalë për kapitenin e ekipit tonë kombëtar të futbollit Dorik Cana, i cili në krahun e tij ka të shkruar me tatuazh ballistët. E pyetëm gazetarët dhe i tha, unë jam krenar që jam ballist, gjyqim ishte ballist, baba im ishte ballist, gjithë. Shikoj që, po jo vetëm kaq, që ai grupimi i fansat e ekipit të shkëndisë të Tetovës, aty e quajnë veten ballistët, dalin hapur në një vend që nuk e ka shumë qejf nacionalizmi shqiptar, siç është Maqedonia. Shoqë në Kosovë, në Maqedoni, në vënd të drevat e mbetura jashtë shtetit tam, kë Balli Kombëtar, ideja, historia, perceptohen shumë më realisht dhe shumë më entuziazm në mënyrë të veçantë nga rinia. Ju e keni vënë re këtë dhe si e shpjegoni? Shiko, unë e kam vënë re, sigurisht, si çdo qytetar shqiptar, por
është ndjenja nacionalizmit, është një ndjenjë që shoqëron çdo që ndjenjë njerëzore, që është e lidhur ngushtë me emocionet, por në dallim nga nacionalizmat e tjerë, nacionalizmi mitatian është një nacionalizëm pozitiv, që është unik, jo vetëm për vendin ton, por edhe për Ballkanin. Do të thoshja që nacionalizmi mitatian shkon në kufit e një ade dashurie që nëse do ta përshtasim në situatën e sotshme politike, shkon me ade dashurin që ka një parti konservatore moderne europiane. Pra, ky ka qenë nacionalizmi mitatit. Nuk ka qenë një nacionalizm me tipare ekspansioniste, me tipare shoviniste, ashtu si kundër ja nacionalizmat, shëmbujtja nacionalizmave të ndryshëm negativ në botë, por ka qenë. Ka qenë prirja për liri dhe demokraci që kërkoj nacionalizmin me pavarësinë dhe Shqipërinë natyrale si mjet të saj. Mendoj se dukuria e korelacionit shoqëror është ajo që bazuar në situatën sociale është ajo që përcakton tiparet e nacionalizmit në kohën e zhvillimit të tij. Në aspektin teorik dakord, por se nuk kemi edhe shumë kohë. Unë do të thosha pse ndodh kjo, zoti Butka mund të na ndryni dhe ju me adhjenën sa mundeni, pse ndodh që në Shqipëri ka një lloj ndryshje të fortë dhe në këto vende që kanë qenë edhe të themi të pushtuara nga serbët edhe nga tjerët, nuk ndodh kjo ndryshje, nuk janë shumë të hapur, e pra domethënë balli kombëtar apo historia e ballit, figurat e ballit, po edhe ideja e ballit kombëtar është shumë e pranuar. Po shiko, e para një herë nuk është kështu, në politikë se në ndryshe operon, politika operon me disa mekanizma të tjerë. Jo, nuk them në politikë, po them në balli kombëtar demokrat ka qenë vetëm me parti politike që në vitin 2009 ka hedhur disa ide që sot mundohen të artikulojnë edhe parti tjera që mundohen të dalin në fushën e tregut ton politik. Një ka qenë konkrete, për shembull, po them një nga pikat e programit tonë në 2009 ka qenë heqja e barierave doganore midis Kosovës e Shqipërisë. Heqja e të gjitha simboleve të regjimeve përkatëse, regjimit komunist në Shqipëri, por edhe në unifikimi i çështjes i nivelit arsimor, si në Shqipëri ka qenë ideja jonë, kjo njësimi i sistemit arsimor është hedhur si ide që në vitin 2009, por unë jam i kënaqur që qeveria shqiptare sot ka realizuar një abetare për gjithë kombin shqiptar. Çfarë kanë qenë tjetër? Kanë qenë, kështu me radhë, për çështjen çame, do të thoshje. Ka qenë propozim tjetër konkret, mënyra se si të operohet me pronat çame. Shqiptarët shpesh janë konfuz, kush është çështja çame? Okej, të rrijë. Jo, nuk, shiko, dihet që ju jeni një parti që keni Shqipërinë etnike pjesë e programit, përderisa jeni të shkë, e gjithë kjo është bënda programit tuaj. Shumë interesant ishte shpjegimi, por për efekt të kohës u duhet bënë një pyetje të fundit, që kemi 2 ose 3 minuta kohë. Po diskutohet rishkrimi historisë, zoti Butka, është për 2, po e filloj me zotin Butka, shikoj që në nivele politike, intelektuale, publicistike, ka një lloj ngërçi për ballin, po të themi duke i bërë një krahasim me legalitetin, me një tjetër parti nacionaliste, ta quajmë kështu. Ju ka rënë ju apo mase është një perceptim i gabuar? Ka një lloj, domethënë ngurimi një kurje të forcave që pritet ta vënë lëvizje këtë rishikimin e historisë ku vjen puna raporteve me ballin kombëtar. Nëse Po. Nëse kam radhën, unë mendoj që, shiko, përsa i përket pyetjes suaj dhe mund pafutem konkretisht me fjalë, bëhet fjala për mbretin Zog, besoj. Unë edhe gjithë mbështetësit e ballit kombëtar demokrat ndihen të kënaqur që të vlerësohet kjo figurë
edhe të zërvëndi që i takon historinë shqiptare, sepse ka hedhur themelet e shteti shqiptar, ka bërë shtetë formimin e parë shqiptar. Shiko, më që mos ka që kuptohen Zoti Roshi, nuk e kam pse përmenda, pse nuk përmenden këta tjerët. Jo, ja një sekund, ja një sekund. Në këtë kontekst, nëse do të vazhdoj me figurat e tjera të ndriturat kombi shqiptar, është i pashmangshëm, është e pashmangshme figura e Mitat Frashëri. Unë mendoj se jo vetëm rishkrimi i historisë, janë disa elementë që duhet shkojnë paralelisht. Dhe këto unë i kam kërkuar publikisht qeverisë shqiptare, koalicionit kumbë. Ju gjeni dhe antar koalicionin? Sigurisht, edhe mendoj që kam gjetur një lloj kohezioni me vjet në për realizimin e disa nga sigurisht jo të gjitha kërkesat. E rëndësishme është që ne bëjmë atë që mundemi për të ecur në drejtimin e duhur. Dhe sigurisht nuk ndihemi apo sa ndihemi të realizuar, kjo është tjetër gjë. Por ajo që mendoj unë janë disa element, janë këto. Është sjellje e eshtrave të Mitat Frashërit, të ideatorit, të mendimit politik, të mendimit kritik, të mendimit kombëtar, ngritja e një monumenti në krah të Mitat Abdyl Frashëri, sigurisht sepse vjen familjes Frashallive, një dinastis së familjes së ndritur shqiptare dhe me tradita kombëtare. Busti i tij e ka vendin pran familjes. Tjetër gjë, rishkrimi i historisë, zënja e vendit që i takon të kolosit të mendimit politik shqiptar, Mitat Frashërit, babait mendimit kombëtar, të babait të mençurisë kombëtare, të babait themelimit të institucionit parë të dijes, siç është biblioteka kombëtare, të babait të njësimit të gjuhës shqipe. 28 vjeç Mitat Frashëri ka qenë kryetari i Kongresit Manastirit, ku shumë personalitete, Gjergj Fishta e tjerë kanë qenë antarë të këtij komisioni. Nuk mund të shmanget figura e Mitat Frashërit ka një veçori, sepse ka një spektër të vazhdueshëm të veprimtarisë së tij gjatë gjithë jetës së tij. Figurat e tjera të shquara të kombit vinë në të fragmentuara në pjesën e jetës tyre. Është i vetmja figurë unike që vjen e plot që nga mosha 20 vjeçare deri në largimin e tij nga jeta. Kështu që mendoj tre komponent kryesor: sjellja e eshtrave, ngritja e bustit, vendi që duhet në memorialin e pavarësisë, vendi që duhet në panteonin e figurave kombëtare, vendi që duhet zërë në rishkrimin e historisë. Këto janë element që nuk bëhen asnjëra pa tjetrën dhe shkojnë në mënyrë unike dhe të harmonizuara njëra me tjetrën. Besoj që për disa nga këto kemi rënë dakord, ose të paktën në parim është panuar nga qeveria shqiptare. Besoj se do të ecë drejtimin e duhur brenda apo jo 100 vjetorit. E rëndësishme është që të realizohen. Nuk është shumë e rëndësishme, sigurisht do kishte rëndësinë vetë ishte brenda 100 vjetorit, por për mua rëndësi të veçantë kanë që të bëjnë gjithë elementet dhe jo në mënyrë fragmentare njëri apo tjetri. Ato në mënyrë fragmentare nuk kanë kuptim, janë të lidhura në mënyrë biunivoke, matematikisht dhe nuk janë të zgjuar. Besoj se për të flasur për ballin kombëtar dhe për to histori nuk mjafton një emision, ne kemi mbrit në limite e kemi kaluar se për shkak të edicionit të lajmeve, por unë shpresoj që ne të jemi bashkë për pjesë tjetër të historisë së ballit kombëtar. Ju falenderoj në emër të shikuesve që ishit sot të pranishëm në studion time. Të nderuar shikues, kemi mbrit në fund të emisionit. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju uroj natën e mirë. Mirupafshim. Faleminderit zotë. Unë më lejoni të falenderoj edhe një herë dritaren e hapur të televizionit tuaj, jo vetëm për mua personalisht që ka qenë intervista e parë e karrierës time politike, por edhe për shumë politikanë që janë sot në tregun politik shqiptar. Kjo studio ka qenë e hapur dhe këtu kanë startuar, kështu që ju falenderoj sinqerisht që doni të sillni në vëmendjen e shikuesve tuaj atë që i mungon, siç është historia e Shqipërisë. Faleminderit. Edhe unë gjithashtu. Babalart e tyre në Tiranë sot. Kemi vënë gjatë 40 vjetëve që ka shkuar, 45 vjet. Nuk mund t'i lash dur xhelat kaq lehtë në ashtjak. Në maternitetin e Tiranës
janë bërë kurban, janë theru, bebe, për t'i quar gjak Enver Hoxhës për transfuzion se i bëndë mirë. Disa qindra ton ardhë dhe bijuteri që me vendim të biros politike të vendose në bankat e jashme. Dhe avukat Bobdi është petrita zemë turturusi Wilsonit, i Genzit dhe imit. Duhet të themë? Po mundhe, këtu jemi për në ropër me treguet.